Marta na frente. Don't know about you, Gabi Live, Becky Hill, DMA. Se s'poj kuptoja. Po ne, më e rëndësishme është që kemi ardhur tonë. Këto folëm pak më parë me Çiljetën. Unë mora askund nga ty edhe unë jam fut live në Instagramin tim. A ti isha fut dhe unë jam. Futo dhe ti. Futo dhe ti, se është bukur na shohin dhe na dëgjojnë edhe më shumë. Futemi të gjithë në një. Arditi i di këto gjëra, sepse her pas here bën këto lidhjet për sa i përket Big Brother dhe duke qenë se sot ne do të flasim për këngën. Nuk mund ta lëmë edhe po jo, Big Brother një çik kjo gjë deri në fund jetës. Një çik pas ti the që përveç popularitetit, koncerteve e gjithçka tjetër, po thoje gjithashtu që pëlqehet shumë kjo pjesa jote e të dhënit opinione. Ke menduar ndonjëherë që ti jesh vërtet pjesë e një produksioni televiziv apo me një program tundin apo me diçka që ka lidhje pikërisht me televizionin me pagesë, me pagesë, përveç muzikës. Premium me pagesë. Shiko, ideja është unë në 2015-ën dhe 14-ën kam moderuar dhe bashkëprodhuar një ndër emisionet në prime time në atë kohë në Albanian Screen televizion që tani është mbyllur. Dhe ka qenë një emision realisht i suksesshëm, por që normalisht isha vetëm 18-19 vjeç, kështu që mund ta imagjinosh se sa eksperiencë dhe se sa i aftë mund isha në atë kohë. Dhe sigurisht e kam menduar të rikthehem televizionit me një projekt timin që kam në mend një projekt të madhë realisht, nuk dua të ngecem të këto gjërat e vogla, dua që kur të dalë tjetë, vërtet ajo që gjëja që unë kam punuar shumë gjatë për ta realizuar. Kam marrë disa oferta aktualisht për qënë pjesë e disa formateve të ndryshme që nuk do doja të përmendja me emra përsa kohë nuk kam konkretizuar asgjë. Po është diçka nga Top Media. Po sigurisht. Oh, wow. Pjesë tani nuk na ndan. Ai që kanë sa të vinë pastaj un kam më, mund të pyesin dhe njerëzit live në Instagram, se janë shumë kurioz, kështu që mund të pyesni për Ardiçunin se jemi live Top Albania Radio. Ideja është që sigurisht në Top Media, jo realisht pse isha vetëm Big Brother, por kam parë në Top Media, ndryshe nga televizionet e tjera, që unë kam 10 vite që punoj me televizionet ndryshme, Top Media ka një rreth shumë të organizuar dhe i mban produktet që le të themi i lançon ose le të themi janë pjesë e formateve të saj. Kështu që për sa kohë ishim dhe në Big Brother dhe unë vazhdoj të jemi organizuar me shumë formate të topit, aktualisht intervista, ftesa të ndryshme, sigurisht që do doja të zgjidhja topin si ekranin ku do doja të dilja ndoshta edhe me këtë formatin që unë mendoj. Nuk mund të vi tani, por që besoj që le të themi në sezonin e shtatorit, shpresoj shumë që të kem atë gjë që dua. Edhe fiks kur nis një sezon i ri televiziv. Po çfarë përgjigje do t'i japësh atyre që pyesin patë më shumë sukses pasi dole nga Big Brother sesa gjatë qëndrimit tënd Big Brother? Po, është shumë e vërtet sepse jashtë arrin aty brenda të kaplon një lloj energjie që ti ndoshta shumë gjëra nuk i logjikon pastër dhe siç duhet. Ose nisesh dhe me idenë hasa kam kohë se është gjithë ky qëndrim, është kohë gjatë. Me të drejtën, unë nuk e kam menduar kur pjesën e kohës, sepse nuk kam hyrë aty brenda për të fituar çmimin. Dhe këtë e kam thënë që para se të hyja, edhe kur kam qenë pjesë e shtëpisë. Sepse nuk kam hyrë për synimin, nuk ka qenë çmimi, ka qenë vetëm që njerëzit të kuptojnë që për te Arditit këngëtar ekziston një çun 25 vjeçar që artikulon, që argumenton, që bën debate shumë të kulturuara dhe shumë konstruktive dhe jo zihemi për gjëra që s'kan lidhje. Dhe që argumenton mbi debatet që edhe këtë kam dashur të kuptoj dhe ajo që kam kuptuar dhe që realisht më pëlqen është fakti që kur kam dalë nga shtëpia kam vënë re që njerëzit më kanë pëlqyer për këtë pjesë. Sigurisht që është e rëndësishme sepse unë nuk kam dashur asnjëherë të pëlqejmë nga masa, por kam dashur të pëlqejmë nga ato njerëz që më vërtet din ta vlerësojnë këtë lloj virtyti. Din vlerësojnë këtë lloj virtyti dhe janë vetë të kësaj lloj le të themi logjike mendimi, kështu që dhe më pëlqen që nga këta njerëzit që e kuptojnë këtë gjë, jam edhe unë. Welcome to the club. Welcome to the club. Tani po flisim edhe për muzikën, edhe ti the që ke plane dhe projekte të tjera. Do bëhemi gati për një baladë, e cila me sa duket ka një domethënie shumë të veçantë për ty dhe për dy balada. Balada e parë do vi, shpresoj shumë, mos më merrni mysysh, po shpresoj shumë që të jetë në fund të janarit, duke qenë se zakonisht deri në mes të janarit është goxha e vakët situata, është më tepër se njerëzit pas vitit të ri janë lodhur por rikuperohen. Kështu që në fund të janarit do vi, shpresoj shumë që të bëhet ashtu siç e mendoj me njerëzit që unë mendoj për të patur në atë videoklip. Do na thuash ndonjë gjë apo ta lëm surprizë?
Jo, s'kemi pse ta lëm surpriz, mund edhe ta zbuloj, për sa ko do e di shumë mirë që do e përdorni për portalet tuaja. Kështu që po, është e vërtet dua që në videoklip të kem një personazh shumë special, ajo është Benjada. Benjada! Dhe kjo është një ndër këngët e mia më të veçanta që ka 2 vite që pret në sirtar, është besoj një ndër ato baladat më të bukura shumë. E po Benjadën ka pritur. Që un kam krijuar, e kam krijuar vetë të gjithin dhe mendoj që Benjada do ishte personazhi ose le të themi puzzle dhe pjesa e fundit e puzzle-it që i mungon kësaj kësaj këngë. Oh, super.